Po jo në ta fyrët. Gjone, qofë se... Ti fyrësh, e fyrëti? Pa tjetër me fyrë. Po fyrështë edhe, jeni partiju gjithë, gjithë me shumë atë botës. Beni, lutëm një farë regullë. Lutëm rësumë një farë dhe regullë. Pa tjetër që janë fyrë. Pse? Njëru ka disa të shejtat në jetë. Njëru ka qofë fetare, qofë familjare, qofë të kudion, qëfar dalloj binde që ka. Dhe atë përbëjnë identitetin ati personi. Ata përbëjnë entitetin ati personi. Pa i person jeton për atë gjëra, beson për atë gjëra. Dhe këtu është kufiri që thamë për pare lirisë shprehjes, digniteti. Dhe gjitha ligjet edhe shtetet cilat janë demokratike, vërtet demokratike, dhe Franca prandaj ndryshon me shtetet e tjera, sepse e konsiderojnë dignitetin kufirin e lirisë shprehjes. Deri tek digniteti shkon, nëse e cënon dignitetin këtu, nuk ka më lirisë shprehjes. Është fyer. Unë do bëra një pyetje, u përgjigje tani, po unë tani po të përgjigjem pra. Po bëj, po jo, unë po themi që ti nuk, ti fyeu, po jeton atë fyren tënde dhe mos e bëj publike dhe nuk na duhet në fyren jote. Jo, jo. A kupton? Sepse secili, unë thashë, secili prej nesh ka arsye të fyet në këtë botë. Nga lloj-lloj gjërash. Po mua edhe një grua e mbuluar, që është mbuluar komplet, mua më fyen. Është fyre skandaloze. Po nuk është fyre, nuk është fyre direkte Mustafa. Nuk po të fyen ty dignitetin tënd dhe besimin tënd. Ajo është në punë vetë që kanë rrugës. Ka shkret ndryshe. Ajo në konceptin tim, ajo fyen dignitetin human. Do një grua e mbuluar. Atëherë ti thua që ne duhet të fishemi nga besimet tona dhe nga vlerat tona dhe të pranojmë çdo lloj fyre. Pra ti pranon që dikush të fyë ty gjërat më të shëta që ke ti. Atëherë vjen keq Mustafa. Që njëri je atëherë? Pra njëri ju është ekziston për shkak të gjërave të rëndësishme që ka. Si mund të pranojnë, është natyrshme për njëri ju. Që duhet bëjnë, të vrasit? Jo, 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 nuk të vras. Këtu është ekstremi tjetër të mi. Sepse një ekstrem ka nevojë për ekstremin tjetër që gjalloj. Duhet të dyjet të jenë dy polet e detonatorëve që shpërthejnë. Jo, ka ndodhur, jo, ka ndodhur një person X kriminal dhe ai kthehet si model muslimanëve. Ndërkohë që pjesa e madhe e muslimanëve atje kanë shkuar dhe kanë denoncuar sipas ligjit dhe kanë thënë ne ndjekim rrugën ligjore. Redi, dikush diferenca, dikush diferenca edhe pse marrim ne atë personin atje dhe sjellim si model muslimanësh? Pse nuk marrim ato muslimanë që shkuan atje në shtëpi, aty në shkollë, shkuan në gjykatë dhe thanë ne nuk jemi dakord, duhet bëjmë denoncim. Jo, këtë nuk përmendë, përmend ai. Ludi, Redi, e di çfarë bën diferencën këtu mes në bie dy botë dhe po e mbyll ti këtë çështje ti. Patjetër. Ata thënë këtë gjë? Po patjetër. Ese jemi shumë me të teme, më që jemi shumë... Diferenca është që në botën e krishterë, që unë da i febe kam njëti qëndrim besoj që jeni bine për të gjekë. Pa tjetëm. Po në botën e krishterë, ka njerës që janë katolik, janë protestant, janë krishterë, e kam besimin e tyre, pëton, jetojnë vetëm e besimin e tyre. Nuk fyën ata? A? Nuk fyën ata? Mund të fyën, po pra, shumë fyën. Është ajo që ndodhesh me natyrën dhe pëton, shumë fyën ata. E konsumojnë fyrën me veten. Protestojnë ajo, kanë protestuar. Problemi është edhe kanë protestuar në BBC-s me mira vetë. Secili prej atyre kanë fyrë Krishtin. Edhe mbrojt. Secili prej atyre është interesuar, pëton, vetëm për besimin e vet, marrëdhënien e vet personale me Zotin edhe kaq. Ndërsa në anën tjetër, ne kemi njerëz që bëjnë sakrifica të jashtëzakonshme për të ardhur në Europë. Unë biletonin sa po lexova lajmin kur po vija, një familje është mbytur në Lamansh, 4 vjet, bile edhe një 5 ka humbur, me gjas edhe ai. Është një sakrificë opton mbi humane për të mbritur në Europë. Aty ku ka disa vlera, edhe në sajt këto vlera dhe Europa është bërë kaq e bukur, kaq e lakmueshme. Që është dhe vlera besimit. Dhe këta njerëz garantimi fes, sa e nuk do vinte aty nëse nuk garantoi feja. Pikërisht. Pra, ti e ke pranuar paketët e besimit vetëm për këtë tani. Me xhaminë si. Se po rezulton që ai nuk vjen vetëm për këtë, po ai vjen jo vetëm që gëzon të mirat prej lirisë besimit që ekziston këtu në këtë kontinent, po edhe sepse ka për qëllim që fenë vet ta shpërndajë të gjithë, jo vetëm ky vet. Po jo. Edhe mos të fyhet ky. Jo, mor Mustafa. Ai, po jo Mustafa, se ky është komplet tani. Ky është, çu flasin partitë djatha tani. Këta po vinë si kërcënim, këtu edhe tani hajde të shitit nxjerrim jashtë, nuk është e vërtet fare. E po në qoftë, nëse ata vinë, bëj gjithë sakrifica, unë nuk e kuptoj atë fyerin e tyre, kupton? Pse? Ndërkohë që ndodh një gjë që në këtë kontinent po ndodh prej shekuj. Jo, mor. Në këtë kontinent nuk ka të thuaj të krishterë. Atëherë, merr përsipër ti flasni në emër të krishterëve, thuaj që ata nuk fyen. Unë jam i bindur dhe ka pas prova. Unë të gjithë krishterët evropian janë fyer. Unë di që fyen i tyre, nuk del në media. Unë di që fyen, ka njerëz fyen. Punë madhe. Ka njerëz, është pjesa më e madhe që fyen, Janë shumë pak që nuk fyen. Po fyen dhe unë morti nga ju, na ju morti. Fyen dhe unë. Jo, ne nuk të shajmë ty çhet e shenjtë asnjëherë. Kur të respektojmë dignitetin tënd. Unë nuk kam gjë. Ti mund të fyesh, unë nuk kam kollare sot. Mustafa tani. Çhet është e fjalësh. Unë nuk të fyesh shenjtën tënde që ke. Ama ti nuk mund të fyesh pse s'kam kollare sot, apo jo? A ose unë pse kaloj rrugës? Është tjetër gjë. Ama unë po të fyva gjë në shenjë, ty atëherë kam faj, unë nuk ta fyj kurrë atë. E shenjë, e shenjë është vizioni i Zotit, më ka të mos ka fyer gjë në shenjtën perëndim. Asnjë nga muslimanët s'ka fyer gjë në shenjtën. A e pra?